Shëndetit të gjithve, unë jam Egzon Ademi, profesor i kimisë në gjimnazin 7 Marsi në Tetov. Sot do vazhdojmë me një mësim të ri për vitet e para të gjimnazit. Përpara se të nisim, ju lutem merrni një fletore dhe një stilograf para vetes për të marrë një shënim që juve do ju interesojë. Bëhet fjalë për mësimin e substancave të thjeshta, përkatësisht elementet kimike. Qatë këti mësim ju do mësoni të dalloni se çfarë janë substancat dhe si ndahen ato. Do të mësoni grupin tjetër të substancave se çfarë janë substancat e pastra dhe çfarë janë substancat e thjeshta apo elementet kimike dhe ku dallojnë ato nga njëra tjetra. Gjithashtu do të mësoni të dalloni dhe të njëni elemente përrethjusht dhe se cilat substancë ndërtojnë këto elemente kimike. Termi substancë ju e keni të gjuar edhe më parë nga lënda e kimisë dhe fizikës në shkollën fillore. Ka plot definicione. Ju mjafton ta kuptoni dhe të definoni se çfarë është substanca. Një ndërto është se forma e materisë për të cilës është ndërtuar natyra e gjallë dhe e gjallë dhe që ka masë dhe se vend në hapësirë quhet substancë. Rrethjush ka plot substanca edhe tani derisa ju jeni duke dëgjuar dhe duke shikuar këtë mësim mund të shiqoni shumë substanca për rrethjush. Ka substanca sa që njihen mbi 50 milion substanca që e përbëjnë natyrën e gjallë dhe të gjallë. Shembull të tillë janë letra, hekuri, druri, gripa, oksigjeni. Nga vetë shembull që ka marrë mund të dalloni se këto substanca, edhe pse bijen në një grup, nuk janë të gjitha të njëjtë. Pra dallojnë për nga vetitë fizike dhe kimike dhe janë të llojshme për nga struktura dhe përbërje. Dallojnë për nga ngjyra, dallojnë për nga masia, forma e tjera. Për këtë shkak, për shkak se janë shumë në numër, substancat ndahen në dy grupe themelore, në substancat e pastra dhe përzier. Në këtë pjesë gjithashtu keni një tabelë ku mund të shihni edhe grupet kryesore të substancave. Pra, substancat ndahen në përzierje dhe në substancat të pastra. Derisa jemi duke përmendur këtë fjalë substancat të pastra, duhet të dini se substancat të pastra janë ato substancat të cilat në të gjitha pjesët e tyre kanë veti të njëjta dhe ato janë të ndërtuara njëjë në të gjitha pjesët e tyre, prandaj edhe që janë substanca të pastra. Ndahen në dy grupe kryesore, në komponime dhe elemente. Në bazë të kësaj ndarje, ato përbëhen prej atomeve të njëjta ose atomeve të ndryshme. Në këndësim, ne do të fokusohemi vetëm në grupin e parë të substancave të pastra, që janë substancat e thjeshta apo elementet kimike. Si do ta kuptoni dhe si do ta definoni se çfarë është një element kimik? Substancat e pastra, të cilat ndërtohen nga atomet të llojit të njëjtë, ndryshe quhen substanca të thjeshta ose elemente kimike. Në natyrë njihen 118 elemente kimike, është numër fiks dhe ky numër është i zbuluar deri në vitin 2020, pra janë të gjitha këto elemente të zbuluara, të cilat janë të paraqitura në sistemin periodik të elementeve. Mësim dhe temë të cilën ju do ta mësoni në detaje në kapitullin në vazhdim. Prej këtyre 118 elementeve të cilat janë të radhicura në sistemin periodik, 92 elemente gjenden në natyrë përkatësisht në korën e tokës dhe në atmosferë. Kurse tjerat, deri në 118, janë elemente artificiale të sintetizuara në për laboratorët të ndryshme në botë. Prej këtyre 118 elementeve të sistemit periodik, 27 elemente në sasi të ndryshme më pak ose më shumë e ndërtojnë organizmin e njeriut dhe qenjet tjera të gjallë në natyrë. Është njohur se vetëm oksigjeni, që shënohet me simbolin O që ju do të mësoni në mësimet të ardhshme, përbën 65% të trupit të njeriut. Disa substanca në natyrë,
janë të ndërtuara nga 2, 3, 4 apo më shumë atome të të njëjtit element. Kështu e keni oksigjenin që është 21% në ajër. Oksigjeni ndërtohet nga 2 atome oksigjeni të lidhura me lidhje 2+. Njëjtë e keni edhe molekulën e azotit që e keni dëgjuar në biologji, që është 78% prezente në ajër. Është në formë të 2 atomeve të lidhura të azotit me lidhje 2+, me lidhje 3+. Gjithashtu, interesante është të diskutohet, tu e keni me të verë, molekulën e sulfurit e cila është ndërtuar nga 8 atome sulfur të lidhur me lidhje 1+. Ndryshe, substancat duhet të dini, substancat e thjeshta apo elementet kimike janë substancat të pastra të cilat në ndikimin në ndonjë faktori fizik si nxehtësia, toja e ndësimi apo faktori kimik si veprimi me baza dhe acide apo djegje nuk mund të shpërbëhen në substanca tjera të thjeshta. Do të thotë, nëse merrni një substancë të thjeshtë, hekurin për shembull, dhe ndani në pjesë më të imta, ju nuk mund të fitoni një substancë të re, do të fitoni pas substancë. Ose nëse merrni një copë bakër ose një copë alumini, folie alumini dhe e pritni në disa pjesë, ju përsëri do të fitoni po të njëjtën element, pra po të njëjtën substancë të thjeshtë. Gjithashtu, elementet kimike mund të formojnë disa substanca të pastra, që kanë veti të ndryshme me njëra tjetrën. Pra një element kimik mund të fitoj dy ose më tepër substanca të pastra. Pra në figurën që shihni, mund të shihet se elementi i njëjtë, pra oksigjeni, formon dy substanca të ndryshme. Oksigjeni, molekulën e oksigjenit dhe molekulën e ozonit. Te molekula oksigjeni që gjendet 21% në aer, keni molekul me 2 atome oksigjeni, me lidhje 2+. Ndërko, te molekula ozonit, që është një substancë në cila gjendet në pjesën e sipër me të atmosferë, që e mbron atmosferën dhe pjesën e jetueshme të themi të tokës prej rrezeve ultravioce, është ndërtuar nga 3 atome oksigjeni. Mirë po, këto dy molekula, azonit dhe molekula oksigjenit, kanë veti të ndryshme. Pse? Sepse janë të ndërtuar njëra nga 2, njëra nga 3 atome oksigjeni. Këto ndryshe njëhen si modifikime alotropike të oksigjenit dhe gjithashtu edhe elementet tjera kanë disa. Për shembull, karboni ka 3 modifikime alotropike, diamantin, grafitin dhe fullerenin. Të gjitha këto substanca, edhe diamanti, edhe grafiti, edhe fullereni, janë të ndërtuara vetëm nga atomet të karbonit. Por, dalojnë shumë nga njëra tjetër, nga veti, fizike për shumë. Diamanti është substanca me fort në natyrë. Nga nga tjetër, ju dini grafit që gjendet tek lapsi, është një substancë e butë dhe lënë shenjë. Pse është kështu, do të mësoni në vazhdim për shkak të lidhjeve kimike që posedojnë këto atome të karbonit kur i formojnë këto substanca. Në këtë pjesë kam vënduar detyra që ju mund të provoni vetën në fund, pasi të keni dëgjuar këtë pjesë mësimore dhe pasi të lexoni dhe mësimin në libër. Detyra para është të emërtoni 10 elemente kimike që keni dëgjuar dhe për çka të tregoni se për çka përdoren ato. 10 elemente në natyrë apo nga sistemi periodik që ju i njihni. Pyetja tjetër është, a mund të zbërthehet hekuri, zinku dhe alumini në substanca të thjeshta të tjera dhe pse? Të tregoni për shembull nëse keni alumin, folie alumini dhe ju e pritni, bëni disa copsa, a mund atëherë të fitohet një substancë tjetër e thjeshtë? Dhe pyetja e fundit të tregoni 5 substanca të thjeshta apo elemente kimike në dhomën ku jeni duke dëgjuar këtë njësi mësimore. Pra, në dhomën përreth jush. Ku ju jeni duke dëgjuar këtë mësim, të emërtoni, të dalloni 5 substanca kimike. Faleminderit për momentin.